Çështja e të pasurit fëmijë tek njerëzit është mirësi e madhe, është begati, është bukuri e kësaj jete. Është suport, është mbështetje dhe është begati e madhe. Ndërsa në hakun e Allahu xhaleshanuhu, Zoti nuk i përngjason njerëzve. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, dhe ata thanë Allahu xhaleshanuhu ka fëmijë. Subhanallah, laqad ji'tum shay'an idda, ose wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Nuk i takon Allahu xhaleshanu të ketë fëmijë, se nuk është Zoti xhaleshanu, ju mos e krahasoni me veten e juaj. Është tjetër gjë i madh i Zot, juve jeni tjetër gjë, nuk ka lidhje. Ama për njeriu është bukuri e kësaj jete, është begati, është nga mirësitë më të mëdha të kësaj bote. El malu wal banun zinatul hayatid dunya. Pasuria dhe fëmijët janë bukuria e kësaj jete. E keni pa dikush ja ka mbush Zoti shtëpinë plot me fëmijë, i ka dhënë fëmijët ajrit dhe gjithashtu i ka dhënë edhe pasuri, është mirë, është i kamur nga ana financiare. Mashallah, dynjaja ti e bukur, hecën me mirësi dhe punon me mirësi, jeton me mirësi. E qenia e njeriut pa fëmijë është sprovë dhe ka peshën e saj në zemër. Por çdo kush duhet kuptoj se në momente sprove, duhet që të kërkoj zgjidhjen edhe të lidhet me atë që e ka në dorë, zgjidhjen edhe rrugdaljen nga sprovat me Zotin e qejve dhe tokës, me Allahun xhaleshanuhu. E nëse ta jep Allahu xhaleshanuhu një dhuratë kaq të madhe siç është fëmia, ta ka shkruajt Allahu xhaleshanuhu. E nëse s'ta jep Zoti, nuk ka kush ta japi përveç ti, pasha Allahu që është një dhe një.